qëndetit të ndërruar shikues. Kemi ftuar për një bisedë në studio aktivistin e Nismës Thuria, zotin Pano Soko. Zoti Soko, mirëseri. Së pari do të desha t'ju pyes lidhur edhe me angazhimin e Nismës Thuria për gjatë gjithë kohëve me problematikën e ujit të pishëm, por posaçërisht për atë që po ndodh tani me këtë çështje. Duke ditur që ka pasur një problem shumë të mpret të furnizimit me ujit të pishëm gjatë javës fundit. Ju e keni ndjekur dhe çfarë konkretisht keni vërejtur dhe për çfarë do të duhet i drejtoheshim Bashkisë Tiranës, pra pushtetit vendor që kanë në administrim këtë sektor për të zgjidhur më tej. Do të vetë nëse nga një aksioni fundit që ne kemi menduar bashkë me disa aktorë të tjetë shëgjit civile dhe Nisma i është bashkuar këtë aksionit për një padi publike është i kërësit Tiranës për qështjën e qështjën e qështjën sepse praktikisht është vërtetuar dhe me prova tashmë dhe me prova laboratorike është vërtetuar që cilësia e ujit të Tiranës pavarësisht se deklarohet dhe faturohet si ujit pishëm në fakt është jashtëzakonisht e kundërt me asaj që faturohet natyrisht është diametralisht i papishëm pra nëse faturohet ujit pishëm është totalisht i papishëm madje mund të konsiderohet edhe si ujit dëmshëm për shëndetin. Dhe për të gjithë këtë paregullësi dhe këtë dalje nga kompetenca dhe dispozita ligjore e cila përcakton që uji furnizohet qytetarëve duhet të pishëm, pra duhet për konsumin e gjerë, të qytetarëve duhet të përdorur për ushqim, për gatim, duhet të përdorur për vegje. Pavarësisht saj, ky detyrim ligjor, Kryqësia e Tiranës nuk e ka përmbushur këtë detyrim. A ka një argument Bashkia e Tiranës pse nuk e ka përmbushur këtë detyrim? Duke pasur parasysh se para një apo dy vitesh urritet edhe çmimi i ujit nga 45 në 65 lekë, me argumentin se do të kryeshin investime për të rregulluar sistemin e pjesës kanalizimit. Çfarë ndodhur gjatë kësaj kohe? Jo, se do të vit tek çmimi i ujit do vit pak më vonë, por për të sqaruar këtë situatë edhe në emër të gjithë konsumatorëve, nisma thurri bashkë me shoqatën për mëshirën e konsumatorëve. Do të bëjmë të padi publike ku do të kërkojmë të shpërblim për çdo qytetar Tiranës për dëmin që na është shkaktuar për shkak të diferencës që ka ardhur në furnizimin e ujit të pishëm. Do të falimentojmë Bashkia e Tiranës. Ky është një problem i tyre. Nuk është fare problemi jon. Qytetarët paguajnë dhe qytetarët do të marrin. Në momentin që unë paguaj në qytetar çdo kundër çdo qytetar nuk paguajmë që lekët të shkojnë për interesin e një apo tjetër, unë paguaj të marrin. Shteti nuk është një banik i rikurse, që përmullon lek për të kryuar fitim, shteti është një kompani, është një organizm ekonomik i cili të gjitha lekët që merr i shpenzon të tikthejmë mbrapsht, në përmjet të shërbimeve apo në përmjet të mallave. Kryqësia e Tiranës nuk ka qenë korrekt me kontratat qytetare që ka me gjitha familjet dhe me gjitha bizneset në Bashkinë e Tiranës, kështu që në një marrëdhënie totalisht sinqert tregtare ata do të paguajnë. Kështu që nuk e di se kur do të jenë argumentat e Bashkisë Tiranës, presim të dëgjojmë në gjykatë se kur do të jenë argumentat, por që kjo është ajo që pritet që të përbëjmë në vitet në vijim. Tani për të kaluar të çështja e çmimit, uji është një më tepër se tek çmimi, e kisha pyetjen tek argumenti, po ja disin çmimin sepse duam të kryejmë investime dhe ndërkohë investimi gjatë kohë. Shiko, nuk pritet që të kishte. Që të jemi sinqertë, shiko, investimet nuk kanë nevojë për rritje. Kryqësia e Tiranës ka qenë është një ndërmarrje ekonomike e cila ka dalë në fitim prej, po them, të paktën 10 vjetësh. A vazhdo të dalë në fitim. Çdo ndërmarrje ekonomike që realizon fitim, natyrisht investimet nuk e kryen nëpërmjet fitimit që realizon, por nëpërmjet kredive të ndryshme që mund të marrë dhe mund të ofrojë në tregun e gjerë. Dhe një kompani që ka fitim, sidomos kur është kompani publike në fitim, e ka shumë thjeshtë që të marrin kredi dhe të kryejnë investime. Justifikimi ishte që politet shmimin me qëllim kryejnë e investime. Asë kush nuk e kishtë kërkuar Bashkisë Tiranës që duhet të rista të shmimin me qëllim akordimin e kredia apo kryejnë e investime. Ja. Ajo bëdë e fakti si që të regoj ishte që asin nga këto lekë që mblodhën e qytetarët, pra asin lekë shtesë që mblodhën e qytetarët nuk shkë kryejnë investime. Dhe problemi madhë që kam unë, tani që e shoh, do të them pas gati 2 vjetësh, sepse po vjen viti i dytë që shoh shpinë, por të paktën për vitin 2018. Fitimi i kryqësisë është dyfishuar, pra do të thotë që të gjitha lekët e shtesës së çmimit që u bë qytetarëve, kaluan të gjitha në fitim. Pra të gjitha fitim dhe niveli investimeve mbeti në dorë. Pra siç ishte më përpara,
kur ishte shumë 428 për metër kub, ashtu I njëti nivelli investimi është mbeti vetë pasi urit shumë. Çka do të thotë gjithë këto lek kanë aty në bankë. Kanë te banka në llogaritë të shtetit. Pra, ju mori lekët qytetarëve dhe nuk I përdori për asnjë prim banat në bankë. Me shpresën, besoj unë, me shpresën që do të shpërndaj dividend. Do të marrë bashkia e Tiranës për të përdorur pasaj. Po ndërkohë që prisni trajtimin në gjykatat, pa di që ju thatë se do të zonë nesër. A ka vënë edhe për protesta qytetare? Patjetër. Da jeni ju të angazhuar si organizata, ju si një smaturja, po edhe organizata të tjera? Po, ne jemi duke punuar paralelisht, edhe me pjesën e organizimit qytetar, por për momentin jemi të fokusuar tek çështja e partisë me fillim që shikoj këtë do një zgjidhje institucionale, sepse protestat në Shqipëri, sidomos pas kaq kaq eksperiencë që kemi pasur, nuk është se kanë një fund. Pra nuk është një rrugë e pastër që ka një fund. Domethënë pra ka një di se ku shkon. Nëse rruga institucionale është ajo që gjen një zgjidhje. Pra, ne do të kërkojmë dëm shërbimin e qytetarëve të Tiranës për këtë mos përputhje kontrate që kanë ana e qytetit. Është mos ka një mos përputhje kontrate nga ana e qytetit. Është premtuar, është lidhur kontrata që ka me çdo familje në familjen e biznesit në Tiranë. Është që furnizimi me ujë do të jetë me ujë të pishëm. Uji është I papishëm. Ne do ta provojmë gjithë këtë, uji është I papishëm. Dhe natyrisht për shkeljen e kontratës do të kërkojmë dhe shërbim për gjithë qytetarët e Tiranës. Në 2-3 ditët që mungoi totalisht uji në Tiranë, Bashkia e Tiranës publikoi në media një foto ku disa saldatorë po saldonin një tubacion atje. Dhe për t'i falënderuar ta punonjës heronjë që po punonjë dhe ata vërtet po kryenin një punë shumë të mirë atje. Gjithsesi, duket se ka një mënyrë të posaçme të trajtimit edhe bashkia, ashtu si qeveria për problematikat e mbreta që shqetëson qytetarët, dhe këtu do të dilja te pyetja tjetër. Si e menaxhon qeveria çështjen e menaxhimit pra I situatës të tërmetit dhe pas tërmetit? Shiko, nuk ndryshon shumë nga bashkia. Si e menaxhon bashkia çështjen e mbretit? Në përmjet propagandës, në përmjet fotove, kronikave të lajmeve, fotove në Facebook, videove, akteve të heroike që të cilat publikoheshin në Facebook do të thënë një tjetër, dhe kështu menaxhua gjithë akumulimi I asaj reagimit për çështjen e ujit dhe gjithë u mundua që të kanalizohemi te kjo në përmjet saj. Në një tjetër gjë siç bëri dhe qeveria në këtë moment. Qeveria, do të thënë në fund fare, doli aty ku duhet, pra e ktheu vetëm në një çështje politike. Ata të opozitës, ne të majorancës e më të mirë, ata të opozitës bëjnë shpifi, e kështu. Pra, mënyra se si ka zgjedhur kjo majorancë, kjo forcë politike që është në pushtet, për të menaxhuar problemet e veta është nëpërmjet propagandës, trushplarjes. Ajo që vihej re ishte edhe mungesa e informimit periodik të qytetarëve mbi situatën dhe mbi masat që po merrte qeveria. Si do të thotë komunikimi I vetëm I qeverisë me qytetarët në vend të tronditur nga tërmeti dhe pas lëkundet e tjera, ishte mbledhja e qeverisë. Shikoj, nuk është problemi për atë. Ku do të nisi? Kërkesa e llogarisë, në mendimin tim, në optikën time e fillon përpara tërmetit. Pra, përveç faktit se u zgjoti të ignorojë një shkresë ose më saktë u zgjoti të ridikulizojë se duhet të më keq. Një shkresë e dërguar nga presidenti I Republikës, pavarësisht opinionit që mund të kenë apo ndasive që mund të kenë me një tjetër, ata janë individ të garkuar me përgjegjësi shtetërore, pra qoftë kryeministri, qoftë presidenti, qoftë kryetari I parlamentit, qoftë ministri I brendshëm, janë individ të ngarkuar me përgjegjësi shtetërore të dënuar të punojnë me njëri tjetrin. Të dënuar të merren seriozisht me dokumentet e njëri tjetrit. Të dënuar të punojnë me njëri tjetrin. Çka do të thotë që mënyra se si u trajtua shkresa e presidentit dhe përveç shkresës së presidentit, sepse dakord mund mos kishte shumë besueshmëri në optikën e kryeministrit. Të gjithë kemi vënë re që pak në vitin fundit ka qenë një vit I veçantë nga Bashkimi. Pra, nuk kemi pasur neve një vit ku në Korç ka rënë dy javrieshtëve. Nuk ka ndodhur më gjë. Nuk ka ndodhur që kemi kaq shumë luhatje sismike në kaq shumë pozicion, në kaq shumë vende, në kaq shumë qytete të Shqipërisë. Ka të thotë që një paralajmërim I tillë të paktën për këtë arsye, pra të paktën për asaj prej faktorit që asaj që ka ndodhur, që kemi pasur një situatë veçantë si në legjitë, duhet filluar për të marrë masa paraprake dhe masa profilaktike. E dini pse u mbyllën shkollat deri të hëna? Vetëm që të mos merrej vesh që këtu ka pasur shkolla ku janë rrezuar. Janë rrezuar sovat.
Imagjinoni në qoftë se do merri, sepse Zoti, Zoti i Madh e mbajti dorën. Imagjinoni sikur të merri kishte rënë një ditë në shkollë. Imagjinoni se çfarë ndodhur tek tek fakulteti i juridikë mëra, aty te Obori. Ti mund të kishte zonë për patjetër do kishte. Imagjinoni se çfarë ndodhur në ato klasa. Çfarë të bëjë shok psikologjik për ne na ka ruajtur Zoti me këtë tërmet, sepse e solli në një ditë pushimi, e solli në një kohë kur të gjithë ishin në shtëpi ose ishin në ishin në drekë të shpëndarë për atë pushimin. Dhe natyrisht kjo na ruajti ne. Sepse natyrisht, në qoftë se do të kishte një ditë tjetër, ditë shkolle, ditë ku ku fëmijët do të ishin në shkollë apo në kopshte, një zotë ditë se do të ishin në fëmijë. Dakor, sova përveç këtyre tronditjeve sizmike dhe vetrazimeve politike të një viti të tërë, kemi vënë edhe një vap të çmendur të qeverisë për të miratuar e miratuar koncesione pa fund, për të rimarë ligjet e kthyera nga presidenti dhe për të rimiratuar ato për të koncesione. Vetëm pa përgjithshmëri e tërë në këtë drejtim. Jo, pa përgjithshmëri tani nuk ka nevojë të duket, sepse pa përgjithshmëria këtu është sistemike. Pra, pa përgjithshmëria është në nivel sistemik. Kjo është një çështje e thjeshtë, duket apo e shohim ne apo e perceptojmë ne jo. Ajo është në nivel sistemi pa përgjithshmëria, po këtu më tepër se pa përgjithshmëri, këtu është tentativë për vjetër. Kjo është kam plan e biznesit. Nuk është çështje se këtu ka pa përgjithshmëri apo po ndodh diçka se ata se kuptojnë. Ma ta e din shumë mirë, çdo pa çdo deputeti aty parlamenti di shumë mirë që ky ligj që po kalon për Milot Baldrenin apo Ori Kundukatin, këta ligje do janë fasari, pra janë kasapana mbi legët e taksave të qytetarëve. Dhe e din të gjithë. Të gjithë ata që e votuan apo kundërshtohen në dekretin presidentit, e din ata që po bëhet kjo. Po s'ka ngojë të flas. S'ka ngojë sepse Edi Rama i ka mbrojtur. Deputetët nuk kanë çam, do të thënë kur i pyet ti thua, "Ore, tani vërtet se kuptohen që 300 milionë euro për 700 kilometra është është vjedhje kështu asht i qartë?" Sot ai kuptoi për çfarë bëj. Pra, e gjitha kjo që po ndodh sot, faktikisht që ka ndodhur edhe më përpara, është për faktin që Edi Rama ja ka lejuar dhe ka kryer mundësitë vetë, se kthea ka kryer sistem. Ja ka kryer mundësitë vetë se kthea me një tip sultani, që të bëj çfarë dëshira e ti ditore i si e në mëndje. Kjo, ajo që zgjohet në mëngjes, thotë do bëj këtë, do bëj atë, do bëj këtë, do bëj atë. Pra, nuk ka mekanizme për të ndaluar. Nuk ka zgjohet fuqinë me nga sistemi. Nga, nga. Dakor, me që edhe po flasim, ju përmendë në mekanizme për të ndaluar. Në këtë situatë të trashëzuar politike, të formë të qeverisë që po kalon vendi, shqiptarët një në kushtet e partive qeverisë të parlamentit gjermanë, dhe të vendosur në kushte për qeverinë negociatave me Bashkimin Evropian, ku është saktësuar që konferenca e parë do të zhvillohet vetëm pasi të vihet në punë gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë, vetëm miratohet reforma zgjedhore në përputhje me rekomandimet e ose Beodirit. Së pari, si e shihni edhe një herë një po të themi me kushte ose një jo në pritje të një poje të më vonshme. Mos t'i vëmë emër as po as jo. Po i këtë që ka sa një poj jo, hapje, disish kjo, për në kam shuajtë dhe në një status i kam bërë Facebook kjo është si a e djali që është me ca shokë për 16 vjetë, shkon të kënjë barë që është 18 vjetë e sivër. Më kënë shkon të kërojë, e thot, duha të futëm të kënjë barë, kërojë e thot që natyrisht mund të futesh, po që do t'i eshtë 18 vjetë. Edhe ky thotë jo se jam të dhe janë 16 vjeç, por nuk mund të futesh. Ky shkon te shokët e thotë të futa atë. Po sepse ishte DTD. Do të thonë, ideja është nuk janë hapje negociata ashtu me kushte, nuk ka hapje me kushte. Do të thotë, oh, hapje siç ka hapur Maqedonisë. Po kemi një rast në Turqisë që janë jo, s'ka rëndësi se janë hapur dhe ata vazhdojnë akoma. Po, në rastin tonë, ne kemi rastin e Maqedonisë, pra hapen seriozisht kushtet, pasi kusht vendoset data, do të filloj kapitulli i parë dhe ky kapitulli i dytë. Dhe ndërkohë që ne po flasim, Bundestagu është duke e marrë këtë vendim. Po, është duke vendosur. Ka dalë po është publikuar vendimi, domethënë se kush do të jetë vendimi i Bundestagut, pra ajo është hapje. Ka nuk është hapje. Ne me kusht kemi një tjetër. Me kusht, pra bëuni mirë thotë, ai që të hapë negociatat, bëuni mirë që nga ndjera me kusht jemi. Se kuptoj këtë ide domethënë hap po me kusht, jo. Nuk është po me kusht, ajo është jo. Ajo është, nuk, ata nuk puna... Nëse si kryeministri e programon një fest me shampanjë në qershor në të torë, ka për sa vite që e bëmë të qërë. Ne bëjmë të, nuk është problemi të festa me shampanjë kryeministri. Nuk të nëjta bëjt, i bëjmë një shampanja, se është të viti 4 që jepë në mundë. Pra, është herë 4, dhe tani u këtyre si ajo Barceleta e ti, e Orwell, e ati, më falë,
që thotë që unë të lësh duhanin në zhjerë me letër, në kanë një mi herë. Po, Mark Twain. Mark Twain. Dhe ky dhe kryeministri jonë të hapi negocetat dhe ka gjënë më të letë, okay? Ka hapi një katër herë dhe përë. Që që nuk është problemi aty, problemi është, qytarët duhet të kuptojnë që të hapur dhe negocetave, kape standarteve, bërje e hapave në parafrim të Europës nuk ndodhë pos vërtet në qofë se nuk i harit e të standarte. Pra, pos u bërë për të hapur negociatat. Ta këthejmë ndryshe pyetjen. A do të mjafton të qofte dhe vetëm mos funksionimi i gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, negociatat të mos qele, pa vazhduar të tjera? Diskutojmë, shiko, të hapësh negociatat do të thotë që ti je një shtet i përafërt me funksionimin e shtetit evropian. Pra je në prag të funksionimit të do vetëm atë ministrit e fundit ku i thon, ku i thon, pra do vetëm finon, për të jetur finon gjithë të strukturës tënde shtet organizuese edhe legislative. Pra, hape negociatat në fund fare japin atë finon të gjithë saj strukture që ti ke ndërtuar. Duhet të kesh strukturën, ne s'kemi strukturë. Pra, po së bëmë si vendet e bashkimit evropian, në futem të të Europë. Se ne mendojmë se do na fusim kështu, do vetëm nëpërmjet sa. Jo, nuk pranojmë atë. Nuk pranojmë, nuk ka pranuar as përpara. Do shta mund të kesh shkaqik dora me Rumaninë, Bullgarinë atëherë, po ikën ato kohë. S'kam atë. Ata sot janë të bindur gjithë qytetarët evropian i bëjnë presion qeveritë të tyre që kush do vend që do të fillojë do të pranojë vendin do të pranojë në Europë do të jetë si vend evropian. Pra do të jetë si çdo vend evropian. Prej vërteti, jo në letra. Prej vërteti do të jetë si çdo vend evropian. Ti të bësh ti solo. Solo ka një prirje ose një lexim të opozitës se përjashtuar po themi rastin e gjykatës kushtetuese, të gjitha pikat e tjera faktikisht kanë të bëjnë me një qëllim të Bundestagu të nxisë zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri dhe kanë bënë posaçërisht me krizën politike dhe jo me kushte po themi të caktuara në kuptimin e hapjes së negociatave. Jo. Pra ka njohur, Bundestagu Gjerman ka njohur krizën politike dhe ka caktuar detyrat posaçme për zgjidhjen e krizës politike. Ky është leximi i opozitës. Bundestagu Gjerman, ose më saktë, çdo kush që kupton realitetin e politikës shqiptare, e kupton që në Shqipëri nuk ka krizë politike, ka krizë të politikës. Pra, këtu politika është futur në një krizë spirale, e cila ka tendencë për të përsëritur këto dy vjet. Dhe faktikisht mbushimi kundrejt hapjes prej vërtetit të demokracisë në Shqipëri është një monedhë që vjen për të paguar krizën e politikës në Shqipëri. Kushtet janë ato që do të kërkonin në thel, ato që kërkojnë është vendosja e rregullave të qarta të lojës në sistemin politik shqiptar, pra duke filluar që nga reformat zgjedhore, reforma demokratike brenda partive, ligji për referendumin, pra vendosja e një sistemi të qartë demokratik dhe luajtja me rregullat e qarta të lojës. Dakor, më që përmendë reformën zgjedhore, si duket paraqitja e djeshme nga opozita në Treza në reformën zgjedhore, por edhe largimi i profesorit të Partisë Demokratike nga Treza në një moment të caktuar. Shikoj, nuk e mora vesh, unë po si shumë veprimet e Partisë Demokratike që unë nuk i marr vesh, dot sari do t'i kuptoj domethënë si të shikoj dot. Nuk ju duket i motivuar largimi, ju duket teatral çfarë? Domethënë e gjitha mund duket si një gjë e shumë e sajuar. Edhe vajtja, edhe të pavarësisht se tash më jam mësuar me këtë, unë jam mësuar. Mori një vlerësim lideri i opozitës. Unë jam mësuar me këtë. Jo, jam dakord, dakord me vlerësimet e tij. U pagua për atë që bëri, natyrisht, nuk diskutohet këtë, të ndot natyrshëm, por ideja është që ka një problem konsistencë për Partinë Demokratike. Pra, kalon nga qëndrimi në qëndrim në një kohë shumë të shkurtër. Unë mbaj mend atëherë deri në 29 qershor nuk do kishte zgjedhje, më datë 30 pati. Unë thonë me vendim, u lejuaj që të kishte zgjedhje nga ana e Partisë Demokratike. Apo deri në datën 15 shkurt nuk bëhet fjalë për dorëzimin e mandatit. Në datë 16 shkurt do gjë mandati. Apo deri në datën 23 shtator nuk bëhet fjalë të ulësh në kryezën e reformës zgjedhore. Në datë 24 unë ka nevojë për konsistencë gjë. Shikoj, mbase loja politike edhe i toleron po themi. Jo, s'është loja politike, mos. S'ka lidhje me lojën politike. Domethënë ti o je konsistent me votuesit të tu, me njerëzit të tu, s'është më lojë. Pra në këtë pikë nuk është më lojë. Në momentin që ikin 400 mijë shqiptar, 500 mijë shqiptar, po zgjasin Shqipërinë, nuk është më lojë politike. Në këtë shpat njerëz. Dhe një prej aktorëve që ka një pjesë të mirë të fajit. Ka një pjesë mirë të fajit, pse jemi në këtë pikë është Luzin Bashkë.
Jo për atë që ka bërë, por për atë që s'ka bërë. Dhe Sadama ka fajn për atë që ka bërë, dhe që po bënë. Basha e ka për atë që s'ka bërë dhe s'po bënë. Po e gjenë një përgjësit e basis? Tek ato që s'ka bërë dhe s'po bënë. Dhe të bërë të përgjësit. Dhe të ishte më radikal, apo... Dhe të ishte më qartë. Shikoj para një, je qartë. Në rrugën tërë. Ju po flisnim për radikalizm konsistent, më keni fjallën... Se kam fjallën të radikalizmi. Dua një rrugë të qartë, pra dua të di që opozitat ma tregoj qartë se kush është rruga për të, për të zhbëre para një, të keqë qeverisi, të masakrë që për i vetë Shqipëris, da, nuk është e qartë në mëndin e saj, se që farë po bënë, ku do të shkoj, si do të shkoj, ka ca lëvizje të cilat ka një amplitud shumë pare, Ta, në përmjet një amplitude dhe me që harim dhe në nën balë amplitude. Bën të arvizit dhe me thënë nga jo dozim mandatesh në dozim mandatesh, në djegje mandatesh, nga mos kërstra në zgjede, pra të arvizit radikalet forta, Dakor, pa, të cilat a nuk mund, i shofë se ku shkoj. Ju kuptoj, a nuk mund një si merit e bashkës që pikërisht falë aksionit dhe përpjekjeve të ti në drejtim të opozitës kemi arritur në pikën që është zbuluar parashiktarë dhe fytyra e vërtetë një qeverisje autokratike me gjithë të fshijat që ajo mbar në vetë. Kush është, domethënë, kush është autokrati për shqiptarët? Autokrati është që shqiptarët kanë kuptuar se çfarë po ndodh me qeverisjen, se jo të gjithë janë të informuar dhe jo të gjithë i dinë kufit e qeverisjes se deri ku mund të shkojë. Shiko, për të gjetur gabimin. Dhe mbasi ka qenë provokimi i opozitës që ka sjell zbuluar para shqiptarëve. Një sekond, një sekond. Po ti ishte për po i shtroj të gjitha si pyetje. Po. Po ti ishte për këtë. Jo se mbështes njërin apo ti dargu. Po ti ishte për këtë qeverisë shqiptare të shohin vetë, s'ka nevojë për bash. Pra, shqiptarët e shohin vetë këtë qeverisën e Ramës. S'ka nevojë të ma fut njëri mua atje. Shikoj, se bëri si ai që un kam të kompjuterin. Po ndërkohë janë denoncuar, ndërkohë janë denoncuar lidhjet e qeverisë. Çka ka bënë ti konkret më shikoj? Ndërkohë janë denoncuar dhe faktuar veprat e mëdha. Një sekond, një sekond. Denoncimet i bëjnë çfarë qytetar? Denoncimet i bëjmë me që s'ka masi mandat. Por edhe janë çuar në prokurori. Unë, ti, tjetri, ne bëjmë denoncimet. Edhe janë paditur në prokurori në opozitë. Problemi është rruga politike për ta zhbërë këtë gjë. Ti për të paguash, opozita nuk paguaj që të bëjë denoncimet. Po. Opozita paguaj që të marrë masa për të më zhbërë këtë gjë. Të ndalim pak tek reforma në drejtësi që ishte kushtuar vëmendje dhe është pjesë e kushteve të parlamentit gjerman në kuadër të çeljes së negociatave ku dihet aty një ndër pikat e përcaktuara është që ata që kanë dalë jashtë në procesin e vetimit edhe të hetohen më tej. Krahas hetimit të zyrtarëve të korruptuar dhe pasjes së feedbackut, pra pasjes së dënimeve tashmë për zyrtarët që të mund të ecin më përpara me procesin e negociatave. Mendoni që ka pritshmëri reale me atë çfarë po ndodh me këto struktura, si janë ndërtuar ato me elementët që janë futur në strukturat e reja të drejtësisë? Ka pritshmëri reale? Shiko, për... ne po duam mundem mos ta bëjmë. Ne po duam mundem mos ta bëjmë, por do mbetemi këtu ku jemi këtu. Po se bën vërtet, dhe gjermanët janë shumë serioz. Gjermanët njihen për seriozitetin e tyre. Po se bën vërtet, do mbetemi ku jemi. Në qoftë se duam të jemi këtu ku jemi. Pra të vazhdojmë të jemi këtu të pragu derës duke marrë çdo vit të hapi negociata duke hapo shampanja, dhe mos t'i bëjmë. Kjo shumë e thjeshtë. Problemi një është që një dit do vi që të gjithë, pa për jashtim, që ose dhe këta, gjyqtarët, të cilë nuk kanë arritur të provojnë pasuri. Do të dalin para përgjegjësisë. Pa tjetër që do të dalin. Nuk diskutohet që do të dalin. Edhe politikanë. Do të dalin para përgjegjësisë. Tendera, koncesionet, realizimet, vjetë nga në pandë. Fakti që ne kemi paguar, ne paguajmë 4 miliard dolar në vit budget, dhe kemi puna kemi ujë 3 orë ujë në ditë. Pra, dikush të marrë përgjegjësi për çka këto. Dhe nëse ne, si popull, nuk e gjejmë përgjegjësi, nuk vendosim që të japim prioritet përgjegjësisë, të mbajtur përgjegjësi për veprat që kryen, atëherë këtu do të mbetemi gjithë jetën. Këtu do të jemi gjithë jetën. Gjermania është shumë serioze. Dakor, kalojmë te një pikë tjetër. Kërkohet për të tjerë dhe një vendim përfundimtar për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019 nga gjykata kushtetuese dhe thuhet nëse urdhërohet përsëritja e zgjedhjeve ato duhet zhvillohen mbas ligjit të zgjedhor. Duket se më së paku parlamenti gjerman që pret që gjykata kushtetuese të mos i njohë zgjedhjet e 30 qershorit. A është kjo një shenjë, le të themi, goxha pozitive për aksionin e opozitës? Shiko, nuk e shoh në lidhje me aksionin e opozitës, se shoh fare këtë në lidhje me aksionin e opozitës. Por mua është ka bërë gabim, bërë gabim që nuk mori pjesë në zgjedhje dhe unë kam thënë qoftë me dozimin e mandateve, qoftë me mos kushtuar në zgjedhje,
kanë qenë gabime të tmerrshme, gjithsesi dua ta lë këtë. Dua të them vetëm çështje. Pika këtu është evidente që tani nuk mund të pranohet një vend i cili kërkon që ta ndarësojë Bashkimin Evropian, kërkon të hapet negociatat me Bashkimin Evropian, të kryej dhe të legitimojë dhe të mbajë kryetar bashkish apo këshillat bashkiak të zgjedhur nga një parti vetëm, nga e zgjedhur me një parti. Nuk mund ta pranojë. Pra, në momentin që pra, mos bëjmë këtë përsëri të futem tek retorika që ishin votime nuk ishin zgjedhje, kjo është e qartë. Pra nuk e pranojnë dot standarde të tilla. Menaxhimi. Pra, një shtet menaxhohet bazuar në parimin e votës së mirë, parimi i të drejtës për të zgjedhur. Këtë ta, ky është parimi i demokracisë. Pra, është themeli i demokracisë këtu. Unë nuk më dhe të drejtën për të zgjedhur mes 1, 2, 3, 4, 5, unë nuk jam në demokraci. Unë vjen përpara faktit të kryer. Pra, ky është temërim, nuk është më zgjedhje. Ata nuk e pranojnë. Që do ndodhin në Europën e shekullit 21, viti 2020, viti tjetër, ata nuk e pranojnë, natyrisht kjo. Edhe çdo common sense, çdo logjikë fton, vetë as kush nuk ka për ta kanuar. Natyrisht që ato zgjedhje u realizuan për shkak të asaj gjë. Për shkak të asaj gjë. Tha pra, dhe u lanë dhe u ra dakord e bën e presionin ndërkombëtar të gjitha këto që u realizuan, por natyrisht nuk mund të vazhdojë dhe nuk mund të jetë një shembull edhe për vetën e tij. Që shikoni se mund bënë rezervë me partisë në vetë. Dakor, një vendim i gjykatës kushtetuese për përsëritjen e zgjedhjeve. A përbën arsye më të fortë që të doriqet kryeministri, cili është autori dhe ekzekutori i kryerjes së zgjedhjeve në 30 qershor në atë formë, në atë mënyrë? Sigo, kryeministri jon ka 1 milion arsye të tjera për të doriqet në pasin e në të kjo. I lëm të tjera, të mbetim të kjo. Problemi është një pikë konkret. Jam dakord. Problemi është se sa jemi të aftë ne të shpëngojmë kryeministrin për të doriqet. Aty ka treguar që nëse nuk ka. Që do të thotë ka humbur të gjithë sensin e përgjegjësisë. E gjitha kjo do të vinte, do të vi si pasojë reflektimit moral dhe përgjegjësisë personale të kryeministit, logjikës së kryeministit. Po. Pra është në dorën e tij. Nëse e gjykon se një gjë të rënd, atë do të japi dorëheqje. Sepse në nuk e heqi dot. Jo, çështë ka të bëjë me fillin me negociatat, ka të bëjë me fillin me atë aspiratën kryesore të shqiptarëve. Jo, problemi është ai mund të zgjedhë dhe ai mund të bëjë. Dhe kjo, ky vendim i pritshëm i gjykatës kushtetuese do të mbi vendoset edhe ngërçet që kanë shqiptarët marrëdhënien e tyre me Bashkimin Evropian, kjo është fjalë. Natyrisht. Juridikisht presionit të opozitës gjatë gjithë kësaj kohe dhe kërkesës legjitime për të pasur në fund një palë zgjedhje të lirë të ndershme në Shqipëri. Juridikisht do ndodhë. Se kështu e dimë, teorikisht e dimë. Do të jap dorëheqjen për atë, do të jap dorëheqjen për këtë. Ka 1000 arsye për këtë. Pra në rast juridikisht do ndodhi. Nëse e lëmë në dorë të përgjegjës personale, kjo nuk do ndodhë. Nuk do ndodhë. Nuk do të ndodhë. Në rast se lëmë në dorë të tij, ne do të presim 2021. Është 2021. Pra, nëse nuk gjej mekanizmat, opozita për këtë duhet vrarë mendjen. Mekanizmat, mos si më do ma heqësh. Mekanizmat për ta realizuar tre kushtet e famshme për qeverinë tranzitore, për ato që kanë ndërkohë për zgjedhjet lira ndeshme, për një sistem të ri, nuk e di më kush janë kushtet e opozitës. Problemi është si do ndodhi këtë gjë, sepse të gjitha rrugët që kanë ndjekur opozita deri tani, mua më çojnë te përfundimi që është në dorën e ndërgjegjes së kryeministit, japi apo jo dorëgjë. Është kaq e madhe kjo, a do japi dorëgjë kryeministit? Jo. Kryeministi ka treguar që nuk e jep dorëgjë. Nuk ke jep dorëheqje. Tani duhet të ushqej më ëndra. Sepse edhe aty ku humbaj vërtet fitova. Vërtet fitova. Shiva çfarë ndodhi. Tani ka ndodhur dhe një vit më parë dhe para 2 vjetësh. Pra, ai nuk është një njerëz që ka ndërgjegje. Opozita duhet të më tregonte mua dhe çdo qytetar i të shqetësuar për këtë qeverisje në Republikën e Shqipërisë se kush janë rrugët që do të ma realizonte, pra do të cilte në jetë një plan i cili do të ma kishte këtë kryeministë që këtë qeverisë nga pushteti. Dakor, por jo me ndërgjegjen e tij. Por ju thoni rrugët praktikisht mekanizmin institucional opozita se ka pas. Po e para sepse edhe ato që kishte. Edhe ato që kishte ja fali më tani, shiko një sekondë. Sepse kjo është ajo që mua më ngas më tepër. Edi Rama dhe bëjmë bilans. Edi Rama në 15 shkurt kishte 74 deputetë. Sot kanë 120 deputetë. Në 15 shkurt kishte 41 bashki, sa kishte 41 bashki. Sot ka 61 bashki. Falë, se këtë bilans për ju. Ligjet vazhdojnë më funksionojnë. Hajtë parlamenti, ne e shajme, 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 vazhdojnë mi atona. Ato, të manë ka shajme, më falë, Milot Baldrenëra, Rikum Dukatra, vazhdojnë aje, ne e shajme. A e vazhdojnë. Ma ti vazhdojnë për parë, vazhdojnë aje. Tani të shkarkoj presidentin, e kujtë unë, tani të filloj me këtë korporat në investime, të shisi gjithë pronat e presidentit, pra a e vazhdojnë aje. Ne temi që jo ka të drejtë opozita, u falë. Unë si qytetar në fund fare nuk bëjsh ka shfa politikë.
Unë duhet të shikoj se kush është përfitimi konkret që po marr nga lëvizja e opozitës. Po nëse unë marr humbje, ti jep Rion Velisi ka dhënë 6 i ka dhënë 100% të Këshillit Bashkiak sot ai. Dakor, pam, pyetja e fundit. Protesta po të jetë. Sepse në zonën e madhe të jetë në këtë protesta është pa dialog. Çiko, zgjidhje. Nuk e di. Zgjidhje. Dua zgjidhje. Unë si qytetar kërkoj zgjidhje. Që këtë që velisim, vjedhje, mungesën e shtetit, mungesën e gjukata, mungesën e institucionere, korupcionin, unë duha zgjidhje. Dakor, ju jeni veprimtar civil dhe për më tepër qytetarë angazhuar opozita, dhe keni dhe një vlerësim politik situatës, pra protesta apo dialog. Opozita, opozita ka detyrën për të shpejtuar për parimin e vend. Për të gjetur mekanizmin për të larguar gjithë. Ka detyrën. Me dialog, me protesta, me çat doje, do të thonë unë shikoj vetëm produktin. Nuk po duket, nuk merr me rrugë. Unë dua produktin. Pra dua një rrugë të qartë, dua të di se kush do të jetë produkti i fundit. Dua të di a harrihet ky produkt apo jo. Kaq, unë produktin dua. Nga opozita. Të kërkon çdo qytetar. Nëse merremi kështu, jo protesta, jo dialog, opozita ka një plan të qartë. O protesta ose unë në tavolinë e vazhdoj. Por ta ketë qartë më vjen. Sepse këtu mungon qartësia. Këtu opozita, opozitës i ka munguar konsistenca. Soko, jeni optimist për zgjedhjet të shpejta? Jo. Absolutisht. Nuk besoj. Nuk besoj se zgjedhjet e parakoshme të jenë. Nuk besoj se do ketë zgjedhjet parakoshme ose mund të ketë maksimumin që mund të afrohemi mund të jetë tetori. Sepse i kupon. Jemi tetori 2019, reforma zgjedhore gjithë implementimi i numrit elektronik gjithë ato duhen një vit më. Kështu që maksimumi mund të kemi në një 6 muaj benefit. Maksimumi, pra, mbjet dhe akor që në skinë zgjedhore të vjeshtë të skinë tjetër, të kemi parëzjeri, pra, vetore në vjetë tjetër, mos kemi parëzjeri. Jo në një gjithë madhe, shumë. Edhe koha ko ikë, në tonë është e kohë, është, nuk shofë në i zgjidhje që, pra, ikë koha kur shpresoja se do të kishë, pra, fillim vitit, unë shpresoja vërtet se do të kishë një zgjidhje shpejtë. Po flasë për para dozimit, pra, në janar, pra kur njoftua për protesta e për stin protesta shumë më. Besoj vërtet, edhe në momentin që pash depresionin ndërkombëtar, sepse mendoni në janar ishte kur erdhën deputetët e Bundestagut gjerman që bën këtë raportin e që raportin e fundit Kirchbaum. Po. Raportin bën dhe bën vëzhgimin dhe u pa që kishte një tendencë e mbështetjes ndërkombëtare opozita. Në luftën e drejtë që po bën. Da e keqeverisis, me e lusë të drejtë me e keqeverisis. Pas taj më pasë që gjë mori për kejtë, dozim mandatë, me pasë për kodis jeli, me shve gjë pozita u praktisë, me drejtë u praktisë, sepse natyrisht, në që se ti e lë të dalja sistemi të Macedonia nga të ishtë. Partia e duesë në Macedonia është gati të betim në gjë, që të ndërkontarë nuk diskutohet që nuk do të ambështesin nga sinë. Pra po të që vendi dhe jetë për inerci, dhe i në 2021? Dhe i në 2021, unë bëse se kemi, mund të kemi në 2020, tash, në sfinë zjetër 2020, por këto hapa që na janë vënë si kusht, duan të shkojnë dhe i në qeshorë 2020. Që i dhe i qeshorë nuk bëtë aftë kemë. Po, du dalin një dekret presidenti i cili do të aplikohet në momentin e formimin gjykatë kushtetuese, e cila do një 3 muaj për vetë. Pra, që fëse këtë kështë të usën bide, të bje që në vendim të amari dikuna që shonë. Dhe praktikisht të bashkoj bja zjedhë në i datë. Përse me president do vendo si të bashkoj bja zjedhë. Soko, falemderit për intervistën. Falemderit juve. Të ndërruar që kuës, zhvinduam një biset në studio me zotin Panu Soko, aktivist i njësë në studio. Falemderit që në ndoqët. Miru pafshë.